kthehet në një koloni me arab, ku Izraeli, tamam sigur në bregun perëndimor, për ata që e kanë vizituar bregun perëndimor, kolonët që futen në bregun perëndimor kontrollojnë malet edhe kodrat. Arabët i lejojnë që të jetojnë në përfusha dhe nga kodrat ata i godasin dhe i vrasin. Pra, çfarë ka bërë Hakan Fidani me Erdoganin, me lejimin e Jabhat al-Nusrës që të shkatroi shtetin sirian, ata kanë shkatruar Sirin. Dhe kanë hapur një luftë, apo kanë hapur, faktikisht janë edhe hadithet profetit Muhammed, i cili thotë që në ditën para ditës Kiametit, kur do ndodhi al-Malhama al-Kubra, apo Armagedoni, ai do të bëhet në Siri, në tokën e Sirisë. Dhe me këtë që bëri Turqia, duke hequr Asadin, në vend që ta mbante Asadin, në vend që ta ruante shtetin sirian, në vend që të bashkëpunonte me Sirin, në vend që të ruante stabilitetin, ata thjesht i kanë bërë varrin jo vetëm Sirisë, por i kanë hapur një problem shumë të madh të gjithë botës islame, i kanë dhënë Netanyahu dhe Izraeli dhuratën më të madhe që Izraeli mori që në kohën kur Menachem Begini me presidentin se ka patur emrin ai amerikani, jo Kennedy, ai tjetër harrova, dhe ai se ka patur emrin Anwar Sadati nënshkruan paqen dhe Izraeli ju nënshtrua Izraelit. Egjipti ju nënshtrua Izraelit. Domethënë, kjo është pika më e ullët në historinë e qytetërimit arab që prej krimit të shtetit Izraelit dhe kolonizimit botës arabe gjatë luftës dytë botërore sipas marrëveshjes së Saikos dhe Pikotit. Dhe për fat keq, shumë myslimanë në gjithë botën, duke përfshirë Shqipërinë e Kosovën, që janë të trushplar me ideologjinë e vehabizmit, tonë u rrëzuan diktatorin. Është e njëjta gjë që ndodhi në 2011, kur bandat vehabiste, xhihadiste shkuan dhe dogjën Libin dhe vran Gaddafin, është e njëjta gjë që ndodhi në 2003 kundër Saddam Huseinit, por këta nuk e kuptojnë që kjo po sjell një tmerr të papar për arabët, ata 6 milion refugjatët që ka Erdogani sirian në Turqi, i cili mendonte se duke ndërhyrë ushtarakisht ai do t'i kthejë ata mbrapa, ta harroi. Do të kemi miliona të tjerë sirian, se për personat që po ndjekin lajmet nga Damasku, Siria sot Siria është në thep. Në këto 3 ditët e fundit Izraeli vetëm bombardon, lidhet po shikoja mbrëm në Al Jazeera që ata mujahidinët që kanë marrë pushtetin tani kanë heqin edhe rrymën natën sepse kanë frikë se i identifikon Izraeli, vendi është në gjendje shtetërrëfimi, ka vrasje, ka përdhunime, ka vjedhje, dhe në anën tjetër vendi është në gjendje shtetërrëfimi, njerëzit nuk lejohen të dalin nga shtëpia nga ora 5 mbas ditës deri në mëngjes. Kemi një gjë interesante. Deri më sot, pra deri dje para se të ikte Asadi nga pushteti, para se ta dorëzonte pushtetin. E dorëzoi pushtetin. Problemi i Sirisë, pra këto grupe terroriste, gjithçka terrorizmi i Siri ishte problem i Rusisë dhe Iranit. Dhe i Asadit. Ndërsa dje ka kaluar brenda ditës nga problem i Rusisë, Iranit dhe Sirisë, është bërë problem i Izraelit, Turqisë dhe Amerikës. Dakor, po kthehen, inserti 8 për shembull ose mbulimi 8 regjia me pak në pamjet që japin, se tash i ke kjo punë se sa unë te BBC-a, te Al Jazeera i mora. Vetëm mbulimi ja ku janë makinat që po kthehen Olsi. Po jo, duhet merresh me dezinformacionin rus, duhet shikosh Russia Today. Russia Today merre edhe me atë, po sikur s'pash për këtë. Prandaj Tomi, ai si ka emrin ai vllau, Tomi Frashëri që ka vënë Edi Rama në krye të komitetit të censurës, prandaj e kanë censuruar edhe Rion Braçe, çuni i atij kryetarit frontit që kanë patur në kombinat që kanë qenë me Stalinin edhe me Enverin dhe që tani janë kundër rusëve. Kjo është arsye pse ata kanë bllokuar Russia Today edhe Sputnik. Këto filmimet që shef tuti, që jep këto i ngjajnë ato kur thoshin që mbani kur nisi lufta në Ukrainë, edhe këto media perëndimore jepnin kollona të mëdha me njerëz që po iknin nga Rusia, se mos të merrte Rusia për ushtarë. Mbani mend atë? Që dole gjitha që ishte qenë një kollonë filmuar në vendet e Amerikës Latine.
Edhe kjo. Dakor, po unë po them edhe këtë dritan që më mirë ajo Jugosllavi që ishte të prishej se sa të ishte sateliti i Rusisë në Ballkan, kupton? Dhe më mirë që të shpërbëhet ajo gjë sa të jetë domethënë kukull e le të themi e interesave. Unë po e shoh që po problemi është i tillë. Pra, që sulmojnë Turqinë. Kjo është për shembull këndvështrimi turk i gjës. Atëherë më mirë le ta shohim se do duhet. Problemi është i tillë. Në rastin neve do ta shohim që më mirë një kjo se sa narrativa. Jo, narrativa turke është, pra, askush nuk e sulmonte Turqinë. Siria, le ta marrim, pra, narrativa turke nuk është narrativ turke. Është narrativ neo-otomane, pavarësisht se ose nuk kemi neo-otomanizëm. Edhe unë ashtu mendoj. Jemi ke neo-otomanizëm. Dhe kjo s'është dhe kjo pra ose vetë një minutë ta mbaroj. Jo, se kemi krashje të di për treguar curfew, domethënë shtetërrëthimin që është në Damask për se çfarë po ndodh, meqense ju në Shqipëri ju kanë ndaluar Edi Rama me atë Tomi Prashën që jo se ne këtu i kemi nxjerr ato, po nëse kanë dalë tash se deri para se të fillonte emisioni nuk i kisha. Siria, ky mentalitet është i njëjti me mentalitetin që ka Greqia ndaj neve. Pra, Siria nuk ka pasur asnjëherë pretendime territoriale ndaj Turqisë. Do me thënë nuk e ka cënuar asnjëherë Turqinë dhe interesat turke. Prit, në momentin që Turqia thotë janë dyqanet e mbyllura në Damask, nuk ka kom njeriu. Që po cënohet, pra, në momentin që Turqia thotë që ndihem e cënuar nga Siria, është njësoj sikur thot Greqia që ka pretendime territoriale ndaj Republikës Shqipërisë, thotë unë ndihem e kërcënuar nga Shqipëria. Është e njëjta gjë. Dhe për këtë arsye të sulmoj. Atëherë kjo, si thoni juve, është më mirë apo është më keq? Jo, unë them për Turqinë. Jo, për Turqinë, po flasim për Turqinë, pra e krahasove me narrativa turke. Ju referua dhe qarku narrativës turke. E krahasove me Jugosllavinë. Pra nuk është e njëjta gjë. Jugoslavia ishte aleati. Ti mund të jesh aleat i hasmit tim. Po s'ka të bëj, dhe e dyta Turqia nuk është në luftë me Rusinë. Pse hyri Rusia në Ukrainë? Sepse Ukraina do të ta ndarsojë NATO apo jo? Jo, nuk hyri për atë gjë. Mos merrni narrativën që u shet perëndimi kaq thjesht të burrizot. Hyri për arsye se prej vitit 2014 Ukraina po i bënte popullsisë ruse në Ukrainë atë që Serbia po i bënte shqiptarëve në Kosovë, po i vriste, po i plaçkiste, po i përdhunonte, po i përzinte me dokumenta të OSBE-s. Po sot ngul këmbë Lavrovi e tha, no NATO for Ukraine. Lëre më ata, ajo është tjetër gjë, po një sekond. Ke dokumenta të OSBE-s, raportet OSBE-s që përcaktojnë që nga 2014 deri në 2022 kur Rusia vendosi të hynte në luftë për të mbrojtur të drejtat e popullatës vet. Pra atë që duhet bënte Shqipëria në Kosovë, e bëri Rusia për popullatën e vet në Ukrainë, ka 14.000 të vrarë dhe 1,5 milion refugjat të përzën nga shtëpiat e tyre. Sipas OSBE-s, jo sipas të rusëve, sipas. Pra, ndërhyri për të mbrojtur popullatën e vet. Normalisht që në këtë ndërhyrje ti do vësh edhe objektiva tu strategjik. Dhe objektiva strategjik janë që për të ndaluar që kjo të ndodhit nesmen, ky shtet nuk duhet të jetë pjesë e NATO-s, sepse është NATO ajo që e armatosi, NATO ajo që e stërviti Ukrainën, NATO ajo që e nxiti Ukrainën për të bërë këtë veprim. Dakor, ka këtë bazë po thua. Absolutisht, po kjo është baza kryesore, le të marrim të. Apo kuptoni me që i hoqë të drejtën, i hoqë rusëve të drejtën e gjuhës, më burrit, i hoqë të drejtën e fesë, i hoqë të drejtën e shkollës, i hoqë gjithçka, çdo lloj të drejtë. Të njëjtën gjë që filloi bënte edhe Serbia në Kosovë. Dhe neve Shqipëria nuk na ndihmoi. Shqipëria mori pjesë në pastrimin etnik të Kosovës në rast se doni të thënë. Sepse Shqipëria do të bënte atë që bëri Egjipti me Izraelin tashti kur nisi luftën, kur nisi pastrimin etnik në Gaza, Izraeli dhe genocidin, Egjipti mbylli kufirin. Nuk i lejoi që të bëhej pjesë e kësaj, edhe Shqipëria duhet mbyllte kufirin në 99 dhe mos të lejonte pastrimin etnik. Po në rast se nuk do kishte hyrë NATO, çfarë do ndodhte? Do na ndodhte ajo që Shqipëria bëri të njëjtin gabim, përsëriti të njëjtin gabim që bëri në 45-ën e Enveri, që hapi kufirin për çamët. Po të mos të ka ashtë hapur kufirin, kështë ndalur atje, nuk do ishte boshatisur çamëria sot. Po mos do kishim kasapana pastaj. Po kasapana njësoj u bë. E qartë. Kasapana njësoj u bë, edhe në Kosovë kasapana njësoj u bë, por ama do kishim më shumë përkraje në luftë, do kishim më shumë pjesëmarrës në ushtrinë shqiptare të Kosovës, do ishte lufta më e fortë nga ana jonë.